Ai që do të vi në vazhdim në rubriken personazh, është njëkohësisht personazh dhe autor e kreator i kohrave të lavdis. Zonja dhe zotri, para jush, General Lieutenant Süleyman Selimi. Mirëmbrëma, General. Mirë se erdhe. E, General, kej duhet trokitjet për ju. Mirë se erdhe, urna mi ka rritën tuaj. Zotri General, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma dhe mirë se gjeta. Si jeni? Mirë, mirë shumë. Që kemi nga FSK-ja, nga ushtria jonë? FSK-ja gjithmonë në gashmë, është duke kryt detyrat e veta, është duke punu me standardet NATO-s, dhe shumë shpejt pritet që ti merë përgjithsit, cilat i takojnë. Gjithmonë të kanë njohur fjalë pak, por autor dhe kreator të veprave të një mend ta. Neve gjatë kësa jave, kur kemi kontaktuar me ju se do t'ju kemi mysafir, e kemi shqyrtuar, kemi regjistruar diçkan nga jeta juaj. Gazetarja jonë Saranda Uka ka bërë një kronik, le ta ndjekim bashkë. Zoti General, tërë dorë trokitjet për ju, për luftën e lavdishme të ushtrisë lirimtare të Kosovës, pjesës e cilës keni qenë edhe ju. Jemi në këto ditë festës, se epopes së lavdishme të ushtrisë lirimtare të Kosovës, epopes së lavdishme të familjes Jashari. Po bëhen 13 vite nga jo luftë e lavdishme, nga jo rezistencë, por ju, kure keni njohë për herë parë komandantin legendar Adim Jashari? Komandantin legendar Adim Jashari, këmë pas në derin, ta një shumë herët, vitën 90-91. Kryesisht, përdemisht i kom njoft shoqnin e ti, por masi është sulmin e parë që ka pas në familjen, kryesisht lagja Jashari, ka shku shumë shumë ndim, dhe një kusisht këtë periud ka shku edhe agja e Mbesel Selimi, se le dhe përshëndes. Ai në këtë periud është lagu shumë rënë. Kjo është viti 1990, në dhjetorë. Pa, në dhjetorë. Dhe prej asaj periudhe, më kemi qenë gjithë herë bashkë. Këmë pas të rastën që të njëhem edhe të bashkëbërproj bashkë me ta, po edhe me shumë shokët e tjerë. Shtu që është ndërë për mu, edhe pse kom qenë erim në këtë periud. Ka qenë periudha ma lavdishme, ma ndreqme, jetësime dere në robin e ti dere me 5 masë. Zoti General, është folur shumë për luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës, për betejat e madhrishme, në për të cilat ju keni marë pjesë. Në këto beteja, që kanë qenë shumë të pabarabarta, a keni menduar ndo njëherë se gjithë shka mbaroj, bashkë edhe me jetën tuaj, për shambull në momente shumë të fështira, kur keni qeni rrethuar, apo në momente tjera? Lufta asë të erë në kështë e mirë, për asë në popullë. Mirë për neve në amin punu një gjatë t'ilë. Kam pas në derin që t'jem basi shumë procesëve, por fillemisht me grupet vogli, atër duke vazhdu edhe në pregaditje matë më dhe. Ka momente ndryshme, ka momente që dhe hërsh që një e rëziku në jetën, e kitë rëziku me jetën. Nuk kisha me potencu në ashtë ta një ose dy, ka shumë momente që në shpesherë ndin vetën njëre të pasigurët. Një moment ose dy? Më në të thamë, një moment ishëm duke dhëtu bashkë me generalin tash, o sekretarin Sami Lushtaku, me Elias Kodrën, komandant e brigatës si dhe tash dëshmurë. Ishte bashkë me ne edhe një hoxha, me pseudonim, dhe ishëm me makinune isha duke vozitë, duke nga makines, mas me e ishte prap disa kolegë tjerë, disa ushtarë të cilët dy ishin drenicës, dy tjerë ishin të drenovësit Malisheves, të rahovecit funduket, dhe ishim duke shku me morë armë. Ramë,
natë mbrëmje kështu që janë post-blok, ne se kemi ditë. Edhe duke shku rënd në prit. Po, edhe ishte afërsia shumë e madhe. Mirë po fati, edhe gjithshmëria dhe ju në gjithë kolegëve tonë që ishëm bashkë. Është bukur vështirë me shpjegu në detale. Sëtë mi a tha fëmijëve ose dikuj, është vështirë me tha që kemi pështu me në qërë se shpjegu në shpjegu. Pastaj ka momente ndryshme, ka momente tjera, kur për shembull në ofanzivën e shtatorit 98, forca serbe e shpillon në përgjithësi tërë Drenice, filloi duke ngushtuar rrethin, pozicionet tona fillon duke ra për arsye objektive, kështu me armatim jo adekuat me nalshmësh automjet të cilët ishin forcave serbe. Më kujtohet në rast të pas luftimit 2-3 dhe të cilët e kështu në bërë bashkë me kolegë, fillon të argjohet municioni. Këtë rast, apër me mu ka qenë tash dëshmori komit, tam një zhabot e cilë është vrahat ditë, dhe basi o argjohet gjithë municioni, i fillova me tërhjek kolegët e mi prej pozicioneve, po në metat dhe në i fundit, filloj më ngushtu rrethe, edhe më kujtohet, vetëm një herë e këmë përmend, për kujtohet një nip i fshatër ka qenë abiti dhe tash është polisin forësat në policinë e Kosovës? Policinë e Kosovës, forësat speciale dhe aj ka ardhë vetëmi, aj ka ardhë prapë që ka ndodhë me mund në dhe e di si mjegull kur jemi të rhek, ka qenë apër tanset, ka qenë ushtrija atyre dhe jemi largu për ati pozicion. Përsef. Zdare kom vështirë të flasë për vetën, por asë njerë se kom thamë kështë, për në duket vetëm njerë e kom shkru një intervistë. Sigurisht një ditë, me gjitha të do të shkruhen të tëra këto. Neve kemi rezistruar edhe diçka tjetër. Dikush te për veçantë për ju, ju ka shkruar dhe ju ka përshëndetur. Leta ndjekim bashkë. Dhe përshëndes dhe shortin tim, që në to momente gjendet në studion e juaj. Për ju spektator dhe teleshikues të ndëruar, do ju them një gjë që ndoshta nuk e dini. Ne jemi martuar në vitin 97, kohë lufte, kohë të vështira. Por dashuria ishte shumë e madhe për ne. Jam munduar t'i qëndroj pranë në atë kohë të vështirë, kohë lufte. Besoj që ja kam dalë. Tani kemi krijuar familje, është rritë familja, kemi tre fëmijë. Syla si familjar është njëri i dashur, si bur është njëri i shkëlqyer, një baba shumë i mirë, një familjar te i mase i shkëlqyer, kështu që e përshëndes shumë, kam derin që i takoj familjes e ti. Me e dua babi shumë dhe pus shumë shumë. Unë e përshëndes babin tim dhe i them që e dua shumë. Babi tim të dashur, bab, ti e ilaci him, ti e zgjedhja e çdo problemi tim. Tër jetën ti vetëm urdhëro, do të bindem vetëm ty, sepse ti je sultani im. Zemra jote është zemra ime, zemra ime është e jotja, të takon vetëm ty, që je jeta ime, vajza jote vetëm dhe. E bukur kjo, general? E bukur, shumë e bukur. Në vazhdim, unë do të lodh pak. Kam bërë këtu gati 10 pyetje, i kemi të shpejta, ju themi rufe, e di se në frontin e luftës rufeshem do të përgjigjeshe në forma tjera, po këtë herë, apo a thomë, mësë është kështu, generalet, më shumë kanë dëshirë të veprojnë, t'jenë autor dhe kreator të veprave të mëdha, se sa të fjalve. Ba... Zoti General,
motivi për të cilin jetoni dhe veproni? Para është fëmia, familja, puna, shteti. Zotri General, më mirë ushtar i liris në front, apo rob me bark plot? Rob, asnjëherë nuk isha dashtë me po dikon në rob. Oshtë kërnarit jesh ushtar i liris. Zotri General, jeta ushtarake, rastësi apo zgjedhja juaj? Dyjat ka pak. Rastësi... Qosë se më lejot pak, ma gjatë se shta elaboraj. Rasi, pas krye shërbimit ushtarak, të sënë kom qenë në Malzi, pas përfundimit shkollës mesme, shkova në shërbim ushtarak, dhe ishë viti 89. Isha kohën me shku në akademin ushtarake, apo në policore, edhe kisha pak një. Mirë përvelloj, filloj të situatet e ndërlikohet, fillon angazhimet, edhe posinimi ka qenë atë kohë. Tash është krejtë ndryshe. Me fillimin e aktivitetit, me fillimin e luftës, është bë diçka e përditshme, diçka e domosdoshme që s'e ndonë. Do zgjedhje jetës tuaj. Ka qenë zgjedhje jetës tuaj. Zotri General, ngjarja më interesante për ju gjatë luftës? Gjatë luftës ka ngjarje, ka qenë ngjarje të dhëmshme, ngjarje edhe të mira, po mund të potencaj ngjarja për shembull dalja në skenë ushtrisë lirimtare të Kosovës në 28 nëntor 2007. Ka qenë ngjarje shumë e mirë. Ku e shumë bashkë, shumë pas një betejë suksesshme që la pat të ndodhë një ditë përpara në Rrezalë të Re. Bënë mbarë gjithë shokët dhe pas tërheqjes së forcave serbe është vrarë pësuesi Halit Gesin këtë prej urë dhe me ndajshëm si me vepru. Atër kemi vendosë që dalin në skenë ushtri jashtë lirimtare të Kosovës, tre protagonistët kryesorë që është Recep Selimi, Mbi Krasniqi dhe Daut Radina, patëm vendosë atër me dalë publikisht. Kjo ka qenë ngjarja më interesante e gjithë. Mirë po edhe në gjarjet vështira, ka posh shumë. Dukë njësë me 5 mars Ramja komandant legendar, Hamzës, Shabanit, Osman Gecit, edhe familjës e tyre. Ka qenë shumë e ranë, ka qenë shumë e dhemshme. Edhe në një moment më ndonëm si që ka të dvojmë, se ne i prasurë se ka qenë komandant të lideri, në heqësivim, i gjithëve neve dhe ishte thymja madhe. Pas taj ka shumë gjarjet tjere të cilat në kanë përqelë me humbje, por në gjithë më në krenarë. Të pa fund që e kanë gravue faqen e lavdishme të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Zoti General, momenti më i veçantë gjatë karierës tuaj si ushtarak? Si ushtarak, më të thëmë periudhen gjatë luftës ushtrisë lirimtare të Kosovës. 97, 99. Mëndë potencijaj pas ljuhtës, dhe me tha, gjatë periullës të trupa mbrojësit Kosovës, gjatë forës të sigurisë, jenë momente, kam momente të veçantët se letë rëmëndë. Gjatë ljuhtës mund të potencijaj moment veçant tërheqja forës e vësebë, ose fillimi e bombardimeve, ka qenë, ka një vetën krenarë, ka një vetën një që gjithaj ajtë mërë që ka ndohë në qëtëtarë në shtetën tonë, që mund të tërejqen të fjilë. Zoti General, fjale a urë që ju ka pëlqyër më shumë gjatë jetës? Fjale a urë... Një fjale thëtë, aj që di shumë fjatë pak. Zoti General, qëfar ju gëzonë më shumë në jetë? Gëzonë që... E kam një familje të shumë të mirë, që e du shumë, që një përshëndet edhe për i tushit, edhe bashkëshorët edhe fëmijët e mi. Më zënë pakë që Kosova është e lidhë në shtetë,
edhe shërben institucionit, jashtëzakonisht rëndësishëm, që është shtylla kryesore e shtetit Kosovës, është forca sigurisë dhe gradualisht do të jetë edhe ushtria, kryesisht ushtria e Kosovës. Këto janë tre shtyllat kryesore, ushtria, policia dhe justicia që duhet ngritën dhe duhet të forcohen, janë krenarë që i shërbej. Sa e forca, në banë krenarë që i shërbej. Zoti General, çfarë do të bënit ndryshe po të fillonit nga e para? Ka shumë. Ka shumë. Për shembull, gjatë jetës, kur të analizojnë dhe kalojnë vitet, ndoshta thuaj çdo herë e kisha bërë më mirë. Po janë ka qenë janë momente të cilat ju ke përshtat kohës, veprimeve kanë qenë ndoshta domosdoshme për momentin, po çdo herë që të analizosh, ka mundësi. Çdo herë ka mundësi më mirë. Zoti General, a besoni në pavdekësi? Po, besoj. Besoj shumë. Njeri e vdes fizikisht, por historia vepra nuk vdesin asë njëherë. Këtë mund të argumentoj. Gjithë dëshmorët e komit janë pa vdekshëm. Ata ka një historinë vetën, kryu me komandantin legjendar Adem Jashari. Ne gjallët, ne do të vdesim, por a që lenë një historit mirë, a që lenë një vepër mirë, a jo është të pavdeshëm, kështë shumë. Zoti General, kujt do t'i thoje diçka sonte që nuk ja ke thënë më parë? Unë e kam një princip që i thamë qdo herë ato që nuk e mojnë vetë vetë, e thamë ato që ka ndje, kështu që ndoshtë e kështë amë e thotë gjithë ata cilët janë në mekanizmat kryesorë të punojnë për shtetin. Ta dojnë shtetin, se kjo shtet ka kushtu shumë, i ka dhonë shumë njërë, shumë dhe shumë dhe shumë. Zoti General, shumë ju falimderit. Ishte kënaqësi. Falimderit shumë. Shumë falimderit. Zoti General, falimderit.